të madhe në kundërshtim me çfarë donte opozita. Po ju apo ndërkombëtarët se kur del djalë thoni që e bën, thoni që e bë ti, kur ka probleme thoni shkon ndërkombëtarët. Jo vetëm anda këtë pjesën meq përmendë. Po të ndaj gjithë apo vë thjesht më le të flas. E bë ti apo e bën ndërkombëtarët reformën? Tjerat politikisht ne kemi bër reformën në politikisht, se ndërkombëtarët bëjnë politikisht. Reformën e keni bër ju domethënë. O zotëri, edhe një herë, politikisht. Ju apo ndërkombëtarët? Ndër forcat politike shqiptare në parlament jemi ne iniciatorët, mbështetësit kryesor dhe investitorët politik të edhe ekonomik. Keni drejtë të kërkoni reformën e Ramës në drejtësi. A ka mundësi të flas? Jo, më kemi drejtë. Jo, jo, s'ke drejtë fare. Vetëm ju s'keni drejtë. Nëse ka. Ti thuaj që keni bërë ju, ne themi reformën e Ramës në drejtësi. Ju thoni s'keni drejtë. Do të thotë, ata që më gjojnë mund kuptojnë, nëse s'm kupton ti tani. Po më lër të flas. Po flet edhe për ne në studio, jo. Po jo, po flas edhe për ju, po ti s'do me ta kuptosh me qëllim, nuk është se kupton. Jo, më mandat. Ti do me qëllim ta bësh këtë zhurmë, po investitorët politik kryesor për këtë reformë jemi ne. Patjetër me mbështetjen e ndërkombëtarëve, me investimin e tyre në burimin njerëzor, por edhe me para, por jemi ne politikisht. Dhe nëse ka forcë politike që duhet të marrë merita për këtë gjë, jemi ne, jo ju, sepse ju keni qenë kundërshtim gjatë gjithkohës. Ju po shihni hajrin ditë pas dite, ju jeni rregull. Ta mbyllur. Kam hallin e shqiptarëve. Po ta mbyll, po mirë, hallin e shqiptarëve. Ju po shihni hajrin ditë pas dite, hallin e shqiptarëve e ka dhënë shqiptar, po çështja është se ti je ngar politike dhe shqiptarët ty s'ta besojnë, s'ti besojnë hallet e tyre.